Të jetosh në periferinë e qytetit të Durrësit do të thotë të përballesh çdo ditë me probleme të shumta. Megjithëse ky komunitet prej rreth 60.000 banorësh është vendosur në këtë zonë vite më parë, shërbimet në këtë hapësirë mungojnë. Përfaqësuesi i banorëve, Pakim Myrtullari, thotë për Adrianet se mungesa e infrastrukturës i penalizon në përditshmërinë e tyre. Kjo është një sagë e vjetër. Kemi rreth 20 vjet që po bën. Mirë po, rreth 2 vjetë ca që është unë personalisht jam marrë me këtë me institucionet shtetërore, vendore dhe qeveritare. Dhe sot ne nuk kemi absolutisht asnjë zgjidhje. Arsyeja sepse pushteti vendor në bashkëveprim me pushtetin qendror nuk ndihmojnë komunitetin. Për arsye sepse ne jemi një zonë e ardhur këtu, dhe është mbi zotruse në qytet, sasia e popullsisë është mbi 60.000 banorë, dhe si kudo, nuk është problemi vetëm i Shqipërisë, po edhe në Francë, periferia e Parisit, e njëtë gjë, në për çadra, në për atë, edhe këta të njëtë gjë bëjnë këtu, nuk u zhvillojnë zonën, arsye pse, sepse sa më i vojtur, sa më i pashkolluar, sa më i pakulturuar një popull, aq më shpejt nënshtrohet. Dhe ky është qëllimi kryesor që këtu nuk u bën asnjë lloj investimi. Çfarë investimi ka këtu? Një komunitet që është mbi 60.000 banor, nuk u ka një komisariat policie. Nuk ka një shkollë, vetëm një shkollë të mesme e 8-vjeçare që është në fund periferisë. Nuk u ka një qendër kulturore, nuk ka kopshte për edukimin e brezit të ri. Atëherë, zonat e tjera, gjelbrimi, nuk u ka. Nuk u ka ndriçim. Shikoni kanalet si janë pjesë më ujra të zeza. Rrugët pa bera, kur i gjithë komuniteti, a shikoni, mbeturinat i edhin populli për të mbushur gropat për të ikur më kemë se ben pisë, baltë e gjullur di më këtë shtet. Diskriminimi që son zoti Myrtullari, gjendjen e trashëguar ndër vite, e cila në vend të përmirësohet, po shkon drejt përkeqësimit. Diskriminim total i këtij populli. Po ne si popull, pavarësisht kemi një kulturë të madhe, por nuk këtë se kuptoj. Vota e këtij populli nuk po merr shembull tipik. Si në Kosovë, shembull tipik kemi Kosovën, që e dënovi atë regjim totalitar të Kosovës të krimit, të korrupsionit. Edhe këtu e njëjta gjë do të ndodhë. Inshallah, o Zot, o popull, vement edhe dënon këtë klik, këtë qeveri vendore dhe pushtetare që e le këtë popull pa zhvillim, sepse jeta është kulturë, arsim dhe zhvillim. Jo në emigrim, po këtu në vendin tonë, ku na ka lënë të parët. Dhe ajo arsye është që ne duhet luftojmë të mos diskriminojmë, sepse sot jemi totalisht të diskriminuar. Shkoni pa drita, pa ndërqim, ku do vej? Atëherë edhe krimi e korupcioni është i madh. Ska komisariat, ska polici më. Policia është një në gjithë të 100 e sa mi banor që ka, 200 e sa mi banor që ka Shijaku, ajo, Durrësi, një komisariat policie. Atër që mund të bëj këtu? Përfaqësuesi i këtij komuniteti tregon se janë drejtuar qendrës Durrësi aktiv që problematikën e tyre të adresojnë në bashki. Megjithëse ankesa drejtuar autoritetit vendor kanë qenë të njëpasnjëshme, kresa e fundit i përket muajit janar dhe kërkohet përfshirja e riabilitimit të zonës në buxhetin e vitit 2021. Problemi i drejtëtar i derdhjes së ujrave të ndotura në kanalet e hapura i Shkërnetës, Shkozetit dhe Porto Romanos është në fokus të projektit qytetar, aktorë dhe faktorë në vendimarrjen lokale që po zbatohet nga qendra Durrësi aktiv, e mbështetur dhe financuar nga Lëviz Albania, me qëllimin kryesor që të adresojë tek pushteti vendor përmes aktivizimit qytetar problemin e derdhjes së ujrave të ndotura në kanalet e hapura në këtë zonë, duke synuar edhe ndjekjen e çështjes në rrugë ligjore.